Banorët e fshatit Zastrik-Çan në njësinë administrative Zerçan në bashkinë e Bulqizës po përballen prej vitesh me ndotjen e mjedisit. Banorët denoncojnë pluhurin që shkaktohet nga groja dhe fabrika e prodhimit të asfaltit, e cila ndodhet pranë fshatit të tyre. Denoncimi i banorëve vjen në një kohë kur pluhuri i cili vjen nga thyrja e gureve mbulon gjithë zonën, por më shqetësues mbetet procesi i prodhimit të asfaltit. Sali Seferi nga fshati Zastrik-Çan shpreh se sa herë fabrika prodhon asfalt, është e pamundur të qëndrosh në shtëpi pasi aroma e ziftit ndihet kudo. Ai shton se asnjë institucion nuk ka ndërhyrë për t'i kërkuar llogari firmës që të mos lejojë ndotjen. Ndotje e zhurmë këto janë, po të shtej zifti janë më i keq. Kur punon në zifti, kur shkrejnë zift ato, është më i dëmshëm se sa pluni. Kush pahet për ne, ka marrukje po. Ma problem o zifti. Zifti ka herë të ranë, pa e që ke dal i pëtulli unë, se dal të poshtë një gjote e taf me ziftit. Kjo mund ketë në bje 10 vjetë se o mu këtu, ma të e përsa 10 vjetë. Asë një gjanë, për e gjanë. Situata shqetësuese për banorët që jetojnë përreth fabrikës së prodhimit të asfaltit në këtë zonë bëhet më rënd gjatë muajve të verës kur temperaturat janë shumë të larta.